Pse se din që ki hup? O kup që ty, o Alejandro. O su knoqa, s'merr në more me atë burr kurve. Ej, ej, veç pak, burr kurve. A po m'bën mu kurv? A, e kuptova, Suzi. Se ajo është burri jam, e kjo pi bjen burr që tash më ka rrok. Se ma herët, për një me nuk ja kum kushtu vëmendjen kur ki thonë burr kurve. E që po doj që ti me thonë? Nije bre, s'merrna, okej, thank you, to n. Ani de burr kurve pse, a? Po asun s'merrna me Gjerin me atë burr kurve. Oj, kuku zoti madh. Ku është bre Alejandro? O, hiq mu Betina se s'du me ni. Okay guys, I think I will end my stream. Hajt se pendali, si rrush që më ka duknë. Qetësohu oj qur. O jam qetësu, mo jam qetësu, ka e nanën, tash ko mu qetësu në shumë. A përshe që shumë i pi gjumit si jam qu. As make up as kërgjo, qështu naturale që shumë ka falë zoti. Rri rri se o kam vjen loqka. Yes, hajde ta përshëndesim loqka.